advokat, po kthejmë te detyra juaj. Kur mendoni të apeloni dhe a keni pritshmëri për ndryshimin e masës, meqense jemi tek zvarritjet procedurale? Do ta filloj me standardet e dy fishta se mendoj që këto janë më të rëndësishme për temën. Ju i bëni vazhdimisht për temën drejtësisë Shqipëri. Këtu procesi rregull ligjor, standardet e dy fishta, para burgimi gjatë që s'ka ndodhur ndonjëherë. Sot besoj se janë. Duke u nisur për standardet e dy fishta, do t'ju zë vetëm një shembull, një gjyqtare, pamësisht do ta marr për shembull, un jam shumë pozitiv që asnjë njeri mos tri asnjë ditë në burg, sidomos për vepra që dënohen 7 vjet e poshtë, ka masa të tjera kodi, ka kodi masa të tjera sigurimi plot edhe të zëm të po e marrim për shembull seancën paraprake të zotit Dako dhe seancën paraprake të zotit Beleris për të treguar standardet e dy fishta. E njëjta gjyqtare është që kishte gjykonte seancën paraprake. Ne i bëm një listë me kërkesa duke filluar që mos respektimi 10 ditorshit. Duke vazhduar me kërkesat për prokurorin, për akte ekspertimi, shumë akte ekspertimi. Nuk i mori parasysh, e kaloi seancën për gjyq, një seancë maraton, që kujtojmë zgjati 5 orë në dhomë këshillimi, pikërisht për shkak të presioneve të jashtëzakonshme. Se kalimi për në gjyq është një 5 minuta, e ka krijuar idenë mbi aktet që i jepen para, dhe 5 orë zgjati atë ditë, pikërisht për para. Për zotin Dako, e pa kërkuar e ka marrë vendimin për ja ktheu aktet prokurorisë për të kryer një akt ekspertimi të pakërkuar, se të shpërdorimi i detyrës patjetër që duhej bërë një akt ekspertimi dhe se kishte bërë. Një akt ekspertimi i cili nuk u bën. Edhe u zëvendësua masa. Zoti Beleri për një vepër që dënohet deri në 5 vjet burg ka bërë një vit deri tani. Kujt i shërben kjo? Se po mos ishte masa e sigurimit kaq e gjatë, asnjë nga këto probleme nuk do ishte kaq i mprehtë. Për arsye se do kishin marr rrugë edhe problemet e hetimit, hetimi do zhvilloi më i plot. Edhe nga ana jon kemi qenë në presion pikërisht masës sigurimit gjatë se ne duhet të shpejtojmë në atë gjyq. Pa, avokat, pse mendoni